Gjykata kushtetuese e Kosovës i ka caktuar vetës afat deri të premten që të publikoj vendimin rrëth kushtetues shmërisë të dekretit të prezidentit Hashim Thaqi për mandatarin e ri për formimin e qeverisë Kosovës. Donë se kjo javë për cilësot vendimtare për situatën politike në vend, analistët thonë se vendimi gjykatës nuk do të japë fund krizës politike, cila si pas tyre ka zënë fill në vitin 2014 me vendimin e atërshëm të gjykatës kushtetuese rrëth formimit të qeverisë. Analistja Donika Emini thot për zërin Amerikës se pezullimi i dekretit të prezidentit solli një qetësi artificiale. Ne jemi përpara një krize të paprecedent politike, institucionale dhe kushtetuese. Ka pas presion ndaj kushtetueses nga të dy anët. Janë sulmuar edhe antar, edhe pjestar dhe përfasues të medjave kohëve të fundit pikërisht në lidhje me vendimin e gjykatës kushtetuese dhe në lidhje me hulumtimet apo diskutime që janë bërë në media në lidhje me këtë vendim. Ka parti politike të cilat ende pa vendimin veç kanë shprehur edhe një lloj mosbindje ndaj atij vendimi, edhe kjo normalisht pritet ta thelloj edhe më tej krizën politike në Kosovë. Analisti Albert Krasniqi thot se vendimi i gjykatës do të përcaktoj se kush do të jetë në pushtet dhe rrjedhimisht të shtritur ndjeshmëria ndaj këtij rasti. Çfarë po shohim gjatë kësaj periudhe është që është ushtrua një presion ndaj gjykatës kushtetuese, ndaj palëve të përfshira në këtë rast, mirë po edhe ndaj disa medjave të cilat kanë publikuar informata të cilat në një mënyrë përpiqen të diskreditojnë legitimitetin edhe integritetin profesional të gjyqtarëve, dhe kështu çfarë do vendime që mund të merret nga kjo gjykatë mos të ketë atë përkrahjen e nevojshme. Të gjitha partitë politike përveç Lëvizjes Vendosje kanë kërkuar formimin një qeverie të re, ndërsa kanë theksuar se do të pranojnë çdo vendim të gjykatës kushtetuese. Lëvizja Vetëvendosje ndërkaq kërkon që vendi të shkojë në zgjedhje dhe sipas kryetarit të saj Albin Kurti, një herësh kryeministër në detyrë, rithekësoi sot se kjo lëvizje do të respektojë vendimin e gjykatës kushtetuese, përderisa një gjë e tillë do të jetë interpretim i kushtetutës. Unë pres nga gjykata kushtetuese në përputhje me nenin 112 kushtetutës të Republikës Kosovës, që do të bëj interpretim të kushtetutës e jo shkrim të saj. As presidenti, as kryeministri, as gjykata kushtetuese nuk mund ta shkruajnë kushtetutën. Ne duhet ta respektojmë dhe zbatojmë atë. Gjykata kushtetuese edhe ta interpretoj atë. Mirë po, ndryshim të kushtetutës, plotësim të kushtetutës, shkrim të kushtetutës mund të bëjmë vetëm me amandamente parlamentare në kuvendin e Republikës. Si pas analistëve, vendimi i gjykatës kushtetuese nuk pritet që të jap fund polarizimit të skajshëm politik në Kosovë. Frika për destabilizim ka qëndruar gjatë gjithë kohës, edhe besoj që paknashmëritë e partive politike ndaj gjykatës kushtetuese nuk do të sillin veç krizë politike, sepse atë e kemi, po një krizë shoqërore dhe destabilizim të brendshëm të vendit, nëse veç nuk kemi një elitë politike të përgjeshme që do t'i marrë vendimet me qetësi edhe do të punojnë së bashku për të tejkaluar këtë krizë. Situata veç ka fillu të tensionohet edhe pa pasur një gjykim përfundimtar. Përgatitjet ose testimet e protestave, thirrjet për zgjedhje, gjitha këto na bëjnë të kuptojmë që vendimi, nëse nuk do të jetë në favor të lëvizjeve të vendosjes në veçanti, do të ketë edhe një lloj të demonstrimit ndaj këtij aktgjykimi. Sa do të ketë potencial për të kaluar në tensione ose në një dhunë që do të përshkallëzojë në dhunë, kjo mbetet të shihet, por që nuk besoj që do të shohim skenar që do të jenë të rrezikshëm dhe do të lëkundin gjithë sistemin e vend. Kosova mbeti me qeverinë në detyrë në mes të pandemisë së koronavirusit 2 muaj më parë, kur u votua mocioni mosbesimit i paraqitur nga Lidhja Demokratike e Kosovës për rrëzimin e qeverisë, që ishte pjesë e koalicionit të saj me Lëvizjen Vetëvendosje. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.